Duket se skaloni 3-1 fitues me kombëtaren e Argentinës, të cilët ngritën Kupën e Botës në Katar, do t'i pëlqente ideja e të drejtuarit kombëtaren e Spanjës. Të stërvis Spanjën, pse jo, më ka dhënë ka shumë dhe është shtëpia ime e dytë. Çdo Argentinas do të thoshte të njëjtën gjë, sepse ata na trajtojnë jashtëzakonisht mirë. Ndjehem pjesë e këtij vendi, por Spanja është mirë të ketë trajner spanjoll, ka thënë Scaloni në një intervistë. Kupa e Botës ishte një film dhe udhëtimi i jashtëzakonshëm. Chelsea i të gjithë kampionatit ishte ta shijonim duke ditur se sa e vështirë do të ishte dhe se kushdo mund ta kishte fituar atë. Deri në minutën e 80 e dija se do të ishte një ndeshje spektakolare, por që atëherë ishte ndryshe. I kam në mendje imazhet dhe ndeshjen. Është triumf të cilin e fitua me mund, ka përfunduar Scaloni.